Një nga njësitë vendore që ka rezultuar më problematike sa i përket rrjetit të furnizimit me energji elektrike, i është nënshtruar këtë të shtunë një investimi prej 30 milion lekësh. OSHE ka ndërhyrë në zonën e Bushatit duke zvendosur linjat e vjetra me rrjetin e ri ABC, ndërsa paralelisht do të përmirësohet edhe gjendja e kabinave elektrike të rrësisht amortizuara. Drejtori OSHE, Andi Halluni, e lidhi investimi me rritjen e arktimeve që kapin shifrën e 80%. Në kuadrin e rritjes së arktimeve, ku zona Shkodrës ka dalë për asaj grop smole të debis që ka pas ndaj qezit dhe së të shes, kena fillu investimet në disa zona që kanë kënë të harume kret nga praarësit tonë. Kjo vazhë aksionit vazhdanë. Para dy javëve kena ba dhe ndamjen e biznesit në zonin e Bushatit, në feeder në vete, dhe besoj dhe kjo pjesë ka me një kute pjesa biznesit që s'ka me pas ma probleme. Investimet tona do të vazhdojnë, regullisht do krym këtë zonë për një afat një javë, do vazhdojmë zonat tjera problematike. Në sinën që po futemi, atë të dimrit nuk parashikon probleme të furnizimit me energji për banorët, pasi si pas drejtorit të OSHE, ndërhyrjet kanë këtë qëllim. Ka problematike në vetë, sidomos në këtë gjendje që arrjeti, ne besojmë që i kena majt gjanat ashtu si duhet, pjesa e punojzve tanë është gjithmonë nga dishmëri, si kur është periudha dimrit, por ashtu edhe periudha verës kur janë ngarkesat. E gjithë situata e krijuar në qarkun e Shkodrës sipas specialistëve të OSHE-s ka ardhur nga mungesa investimeve në vite. Nga zona e Bushatit do të kalojmë në zonën e Shërçetit dhe të Pashramit. Si thatë edhe ju parë janë zona shumë problematike dhe shpresojmë që me këto punime kjo zonë pas shumë vitesh do të rehabilitohet në një mas mjaftueshme për përballimin e situatave dimnit. Zona problematike ka përveç zonës Bushatit, ka edhe komuna Rrethina dhe komuna e zona e Velipojës. Po tuaj gjithë pjesa e fshatit është problematike, pasi kanë shumë vite që nuk është bërë asnjë investimi. Qarku i Shkodrës në vite ka qenë ndër problematikët sa i përket investimeve në rrjetin e furnizimit me energji, duke bërë që shumë familje të penalizohen nga ky rrjet i amortizuar.